2, haide, haide, haide. Haide! 3, 2, ne. Vezi, bă. Școi. Ai mără, că-i trăne, că ta-i nestră. A kërë të shërëzhia të mi morë këtë drosë. Meri a krejt drosë të bumë të vëtohit në krejt kësërën. E tërkolorin me dolta e me cimceka me tezge me krejt se pahaletë nuk përnohet të e në shtret. Puna pahaletë është së kërë e në ca pa, pa flek. A kom lirë e në ca pa flek? Jela dojsko. E qa pahamët? Më falë. Që si herin në kljomën dështu edhe më më trullo dhe e në shtret zeta. Që si herin e tri leta. Që ta është përdo këtë jenë aronë biznes të mirë. E më së të lavë se pa, pa haletë nuk bënë. Na kina dështuë, kina dështuë, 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 për qdo dështim, e kina mësu diçka dhe së qeku jena, stoik, sëkër, sëkër, flëk të ecës. Hajde për hajrë, dojë, hajde për hajrë me biznes të rija. Spedina? Ja. Qa është kjo doj? Po doj? Qa që të bëksht e doj? Po doj, ej! Kale më do doj! Po doj, nale më do doj! Po nale o pëdo më, nale, kale më re? Po jenë të e prish ku vendin e Kosovës e thash, të shfrydzoj mocin, jenë të qenë zdruktaria të ceti. Ceti shkuz. E pse të prishin? A, jo se di unë asë që po më interesën bile. Aja nuk është punë jemja. Punë jemja më interesën me ditë. So po prishet atë dhe so shmimi me nreshe me regulluet. Valoj që që t'jene mdoket që i shkuaj Albini në Amerikë. Pse me shkuaj anti Amerikone atje, që lip? Se s'lip? Se më kujtu që t'asht Dula më kujtu o King of the Mahut e kur shkaj në Amerikë. Kretë Kosovë më shkuam kallion me aeroplona së këtë të mori nuse me riza. I më sheshin që shtë përmit së këtë nga këtësht tavonit. Adria ti kelmendi, bera bëzhollë me krejtë e shtotë dhe me një pjesë qabicin verjurë. Krejtë ka se torë, dritën se në mumaj me krejtë kabilën atje me rizën e flamurë. Ua, ishën live për Facebook shfarë gëzimi, së kërë me shkuën me kësë zjenën në rëgovë kërën a patë komë 2-13 vjeta, 13. Qëmë jena gëzimi. Gzim ma të malë veç kërë pa të bletë dula BMW, apo të këjtoja që e bletë. Që pa pështilë dhe qka me këta supermarketet të pandemi, apo dhe të qka. Po, hajtë se shkojnë këmë bate murë ma vënë të shpia, A më jemë në kimë që bëdë në kishko, bëdë me ta, une u bëjshë me këta, atëhere, kap dula ja vjetke, ato reklamat e postës edhe dvales ja vjetke këtyne që prodhojnë serialet mutit të në Kosovë, adin, këta si profesor ato orëtër qenë që i bojnë që i unë që i kryet që i shte edhe, se më rëzpër ato, se këtë një dhe bashkë, krejnë kap në dorë për dorë edhe hajde këtë dojë aftë, dollëm 10 minutë që të ndap komedi dhe krejtë si muta këni me mirë. Për të këni pështjelë dhe jo me që shtu me pështete me reklamane. Dhe që ta gjibat e murë kanë më dëk,